Komenti i tre parimeve Teksti Mëso, Allahut më shiroft, se shdhe tyrë për shdo muslimane muslimane, mësimi i tre qështjeve të më poshtme, por edhe zbatimi i tyre. Se pari, Allahut në ka kryuar, në ka furnizuar dhe nuk në ka lënë pasdore, por ka dërguar tek ne një të dërguar. Kush i bindet, do të futet në gjenet, dhe kush e kundështon, do të futet në zjarë. Argument për këtë është fjale Allahut. Ne me të vërtet ju kemi sijel një dërguar, Muhamedin, dëshmitar në bihu. Ashtu si që i a ja quam një dërguar, Musajn, faraonit, por faraoni nuk ju bind të dërguarit, Musajt, kështu që ne e më atë me ndëshkim të ashpër. Muzemil, 15-16 Shpjegimi To tri qështje kanë lidhje me qëfar për mëndë më parë edhe janë hyrje e saj që do të vimë pasë. Shehu e ka përsëritur fjalën e tij, mëso, Allahu të mëshiroj. Pasi ajo ja përmban butsi për nxënësin. Çdo musliman e muslimane e ka për detyrë ti mësoj këtë çështje, me qenëse ato qartësojnë bazat e fesë. E para, Allahu i ka krijuar krijesat për një qëllim të caktuar, edhe jo më kot, pa asnjë arsye. I pazërësh Allahu nga ajo që i përshkruajnë. Allahu i lartësuar thotë: A i, i cili kryo, i i vdekjen dhe jetën që t'ju sprovojë se kush është punë mirë. Mulk 2. A mëndua se ju kemi kryuar pandë një qëlim, pandë një urëci, dhe se nuk do t'ket këthim për ju, te ka i që u ka kryuar dhe se nuk do t'ket të rinjallje për ju, mu minun 115. Ky pretendim, është shpifje që i bëtë Allahut për mangësi në urëcin e ti. Prandaj më pas, a i ka thënë, i lartë është Allahu mbi sunduesi i vërtet, mu minun 116. Pra i lartë është Allahu, nga jo që ka i përshkruajnë të baditurit dhe të humburit, ata që flasin apo mendojnë gjëra që prekin urtësin e ti. Kryesat janë kryuar me një qëllim të caktuar, por cili është kjo qëllim, këtë e ka të reguar Allahu. Gjindët edhe njerëzit i kam kryuar vetëm që të madhurojnë. Unë nuk kërkoj për tyre furnizim, asë nuk dëshiroj që të mushenjë. Furnizimin e jebë vetëm Allahu, i fuqishmi, i paluatshmi. Dhariat 56-58 Allahu i ka kryuar gjindët edhe njerëzit vetëm për ta dhuruar atë. A i vë në provë njerëzit edhe gjindët që të dalohet se kush do të punoj më mirë, si që ka thënë në kura. Që t'ju së provoj ju, kush është punë mirë. El Mulk 2 Punë e mirë është adhurimi Allahut. Pra, a do të adhurojnë vetëm Allahun, apo do të t'i shëqërojnë ati zotat tjerë? pa që kjo është shumë e rëndësishme, pasi kjo është edhe qëllimi i krijimit të njëriu. Njëriu ka nevoj që dikush të qartësoj, e të jamësoj qëllimi në kryimit, dhe si t'a realizoj këtë qëllim, në atë form që është i knachur Allahu i lartësuar. Për këtë arsye, Allahu dërgoj të dërguar, për gëzues edhe qërtues që t'i drejtojnë krijesat, për t'e kryu si i tyre dhe për t'u mësuar atyre, se cili është aji që meriton të adhurohet i vetëm, i pashoq, e që ti njoftoj Njerzit në rrugën që vetë Allahu ligjësoi për të adhuruar atë. Allahu i Lartësuar ka thënë: Ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed, vetë si përgjigjës edhe këshillues për gjithë njerëzimin, por shumica e njerëzve nuk din. Seb 28. Ne me të vërtetë ju kemi sjellë një dërguar, Muhammedin alayhis salam, dëshmitar mbi ju. Ashtu siç dha çuam një dërguar, Musajn, faraonit por faraoni nuk ju bind të dërguarit, musajt, kështu që ne e mbërthyjëm atë me ndëshkim të ashpër. Muzemil, 15-16, nuk ka pasur as një popull që të mos i këtë ardhur për lejmë Fatir, 24. Zdo populli, ne kemi quar një dërguar që u thoshte, adhuroni vetëm Allahun dhe shmanguni nga idhuj, nahl, 36. Nga të gjitha këto argumente që u përmëndën, Arrim në përfundimin se Allahu nuk i ka lënë njerëzit të mbështeten në vetet e tyre pasi i ka krijuar, por u ka dërguar pejgamber që t'i udhëzojnë, t'u mësojnë atu a qartësojnë atyre rrugën me të cilën është i kënaqur Allahu për ta adhuruar vetëm në atë mënyrë, edhe kurse si me mënyra të tjera. Kjo është një rrugë e vetme, si thot Allahu, na udhëzo në rrugën e drejtë. El Fatiha 6. Ndërsa rrugët e tjera janë rrugët e humbjes, devijimit ignorancës, dëshirave dhe pasioneve. Rruga që të çon tek Allahu është rruga e dërguarve të Tij, Islami i përgjithshëm, siç thot Allahu. Feja e vërtetë tek Allahu është vetëm Islami. Ali Imran 19. Islami do të thotë dorzim ndaj Allahut me tauhid, duke besuar se Ai është një dhe duke adhuruar Atë të vetëm, të nështruarit atij me bindje dhe largim nga shirku dhe idhujtarët të dërguarit u a kanë sjaruar njerëzve të qëllim dhe u kanë treguar për adhurimin Allahut të vetëm e të pashoq. Kjo ishte edhe arsyeja përse lindi armisia ndërmjet të dërguarve dhe popujve të tyre i dhujtar, pasi njerëzit duan të adhurojnë Allahun në atë mënyrë që dëshirojnë ata, e jo në atë mënyrë që do Allahu. Për këta arsye, disa nga se kanë thënë, nuk është gjë e madhe që duash, por gjë e madhe është që të duan pra nuk është gjë e madhe të shprejër se e do Allahun, Pasi i e pretenduan edhe mushërikët edhe të humburit. Zdo popull të cili është quar i tërguar, ka pretenduar se e do Allahun, synon fityrën e ti dhe do shpërblimin e ti, e ata ndoshta, falen, agjerojnë, japin sadaka dhe ruajnë lidhjet me ta afërmit. Nuk është i pa njohër për ne veprimi arabve para islamit. Ndaj nuk është ndojnë gjë e madhe që dikush të pretendoj se e do zotin e vetë, por gjë e madhe është që Allahu ta dojë robën e vet. Atëherë, si mund të arrihet dashuria e Allahut? Patjetër që njeriu duhet të kërkojë rrugën që ty. të shpi aty. Të rrugë na e ka treguar Allahu i Lartësuar në fjalën e Tij. Thuaj ju, o Muhammed, nëse ju e doni Allahun, atëherë më ndihni mua, që Allahu t'ju dojë dhe t'ju falë gjunahet. Ali Imran 31. Muhamedi Alayhis salam është vula e dërguarve. Me dërgimin e ti u shfuqizuan të gjitha shpaljet edhe librat që janë zbritur para ti. Kështu, për njerëzimin kam betur një rrugë vetme që i qonë të këzoti i tyre i lartësuar. Kjo është rruga e Muhammedit, a.s. që ndiqet në veprim për të arritur të kallahu i madhëruar, edhe kushdo që ndjek u zim tjetër nga i profetit Muhammed, a.s. është nga të humburit që kanë devijuar nga rruga e drejtë. Që e parë, shumë e rëndësishme, pasi kur zë vënd në zemër në njëriut, e drejtona të në shdo të mirë. A i mëson se është kryuar vetëm për një qëllim, adhurimin e Allahut, pa i shoqëruar ati askën. Por si e një njeriu rrugën e këti adhurimi, dhurimi, kjo arrijet duke ndjekur rrugën e dërguarit, pa që a qof me të. Kështu e gjithfeja për përmblidhet në këtë qështjet madhe. Për atë që është një, për Allahun e vetëm, e jo për dikë tjetër përveç ti. I një, do me thënë, ki për qëllim vetëm atë, dhe lutju vetëm ati në një në rrugën e hakut dhe besimit, që është rruga e të dërguarit Alei Selam. E dyta, Allahu nuk kënaqet që, që ati të shëqërojt dikush në adhurim, qoftë ky melek i afert apo profet i dërguar. Argument për këtë është thënja e Allahut. Gjamit janë për adhurimin e Allahut, prendaj mos ju lut një askujt Krahas Allahut. Gjin 18. Shpjegimin. E dyta, Allahu nuk pranon që të shëqërojt dikush me të në adhurim, qoftë kjo me leki afert apo profeti dërguar. Që të gjithë këta janë kryesat Allahut, a i pranon vetëm të uhidin edhe kënagjet që të adhurohet i vetëm pa i shoqëruar ati askën. Kush bën shirkë duke i shoqëruar Allahut orë dhe rival në adhurim, me të veprim ka kundështuar qëllimin për të cilin Allahu e ka krijuar dhe e ka ngarkuar me përgjithsi. Allahu thot, gjamit janë për adhurimin e Allahut, Prandaj mos ju lutni as kujt kras Allahut. Xhin 18. Duaja është dy llojesh, e kërkimit dhe e adhurimit. Në xhami veprohen dy gjëra. Lutja e Allahut lartësuar dhe kjo quhet duaja e kërkimit. Adhurimi Allahut me rite ndryshme, si falja e namazit, qof ky farz apo nafile, leximi i Kuranit, dhikri, mësimi i dijes për vete dhe dhënia mësim mësimit të tjerëve etj. Allahu thot se xhamit janë për Allahun. Pra, janë ndërtuar për të, për adhurimin e Tij, pa i shoqëruar askën. Prandaj, mos ju lutni as kujt krahas Allahut, as në duan e kërkimit dhe as në duan e adhurimit. Ashtu sikurse ai që falet, falet vetëm për Allahun, në xhami ose jashtë saj. Po kështu, ai nuk lut e as nuk kërkon prej dikujt tjetër veç Allahut. Duaja e kërkimit është ajo që njerëzit në përgjithësi i thon dua, pra bëhet fjal për lutjen që i bëhet Allahut Lartësuar, duke thënë: O Allah, më jep këtë e atë, më mbro, më fal e tjetër. Duaja e adhurimit është vetëm adhurimi, sepse ai që adhuron Allahun me faljen e namazit, dhikrin, agjërimin, dhënien e zakatit ose leximin e Kuranit, ai është duke i kërkuar Allahut që ta shpërblejë për ato adhurime. Prandaj, duaja është dy llojesh: duaja e kërkimit dhe duaja e adhurimit. Allahu i lartësuar ka thënë, Zoti juaj ka thënë, lutë muni mua se do t'ju përgjigjem. Me të vërtet, ata që nga mëndje madhësia nuk duan të madhurën mua, do t'ju në gjehnem të përshëtëruar. Gafir, 16. Në fidhim të ajetit, Allahu ka thënë, lutë muni mua, ndërsa në fund të ti ka thënë, Ata që nga mëndi masia nuk duan të madhurojnë mua, do të ju në gjehenem të poshtruar. Kjo argumenton se duaja është adhurim. Për fjalën lut muni mua se do t'ju përgjigjem, selefët kanë dhënë dy shpjegime. Do t'ju përgjigjem që do thotë se ju jap çka më kërkuat ose ju shpërblej. Në qovë se do të meret në konsiderat shpjegimi i tytë, lutë më mua që t'ju shpërblej, atër ajo ka kuptimin e dua asa adhurimit, sepse me të lidhet shpërblimi. Mirë po, nëse me përgjigjen këtu ka përqëllim pranimin e lutjes, atër a jeti bën fjalë për duan e kërkimit. Kjo qështje është përcaktuar qartësisht në librat e tjetarve, pra që fjale Allahut lartësuar, gjamit janë për adhurimin Allahut, e Allahut, pra nda e mos ju lut një askujt kras Allahut, përfshin të dyja lojet e duave, të kërkimit dhe të adhurimit. Në një atë ditë të sak nga Numan Ibn Beshiri, për cilat se i dërguar i Alei Selam, ka thënë, duaja është vetë adhurimi. Po në këtë kuptim, Enesi transmiton një atë të profetit. Duaja është palca e adhurimit. Komenti i tre parimeve. Allahu nuk pranon që ti bëhet shirk duke ju lutur apo adhuruar dikët tjetër përveç ti. Ndë njëri mund të amensoj se kur krijesa arrin grad të lartë, atër ajo mund të meret si ndërmjetës për tu afruar të kallahu i lartësuar. Krijesat me grada më të larta janë me lekët dhe të dërguarit. Edhe Gjibrili, që është mëj mirë dhe më i nderuari në gjirin e melekëve apo Muhamedi aleyhis salam, që është vula i dërguarve, nuk lejohet të shoqërohen me Allahun në dua, në lutje. Argument për këtë është ajeti 18 i surës El-Jinn. Prandaj mos i lutni askujt krahas Allahut. Fjala askujt përfshin melekët edhe të dërguarit. Çdo muslimane dhe muslimane e ka obligim që ta mësojë mirë këtë çështje, pa dyshuar as pak në të dhe as në argumentin e si për përmëndur. Pra, mos t'i shkojnë dërmënd as një muslimani, ose muslimane për t'ju lutur t'i tjetër përveç Allahot, apo t'i kërkojnë dim, apo t'i drejtojnë do një adhurim, edhe sikur a i të ishte me lek i afert, apo lejmëtar i dërguar. Djetari ka përmëndur këtu fjallën nebijun mursel, lejmëtar i dërguar ka ndryshim mes nebijit, lemtarit, profetit dhe resulit të dërguarit me sajjerit. Resulit është një shkallë më të lartë se nebi. Jo shdo nebi është resul, ndërko shdo resul është nebi. Ndryshimi ndërmjet tyre është se nebi është aji të cilit Allahu i zbret shpalje që tu apërcjel atyre njerëzve të cilet e pranojnë si nebi, kurse resul është aji të cilit Allahu i ka shpalur shëriat ose liber të shenë dhe e dërgon me këtë shpallje të kënjë popullë që i kunder vijet ati. Kështu, nebi bi dërgohet me lajme për të kënjërzit, jo kunder shtarë. Allahu i lartësuar thot, ne nuk kemi dërguar për paratejo Muhammed as një resull të dërguar, as një nebi lajmëtar që shëjtanit të mos indërynte në ledzimin e ti nga shpallja. Por Allahu e shduk të ndërryrin e djalit dhe më pas i forcon të shpaljet e veta. Allahu është i gjithdijshëm dhe i urt. Haxh 52. Në këtë ajet janë përmendur si fjalë Resul, po ashtu edhe Nebi, si dhe është pohuar se që të dy janë dërguar për përcjelljen e mesazhit të Allahut, por Nebi urdhërohet që të përçojë kumtin të një popull që pajtohet me shpalljen që ai u sjell dhe që e pason atë. Të tillë ishin Nebit të Beni Izraelit, bite Izraelit. Kur vdiste një Nebi, ai zëvendçoi me një tjetër që u përcil të lajmet e zotit atyre që pajtoheshin në besim dhe ndjekin e shëriatit të nebijit ose resulit të më pashëm. E treta, ku shi bindet të dërguarit të Allahut edhe njëson Allahun, nuk i lejohet të misohet me ata që kundështojnë Allahun dhe dërguarit në ti, edhe nëse këta njerës mund të jenë nga më të afërmit e ti. Argument për këtë është fjale Allahut lartësuar. Nuk gjenë njerës që besojnë Allahun edhe në ditën e fundit, që të kenë dashuri ndaj ja atyre që kundërshtojnë Allahun dhe të dërguarin e Tij. Edhe nëse ata janë baballarët e tyre ose bijtë e tyre, ose vëllezërit e tyre, ose farefisi i tyre. Allahu ka skalitur besimin në zemrat e tyre dhe i ka forcuar me e vetë. A i do t'i dërgoj ata në kopshte, në për të cilët rjedhin lumejnë e ku do të rojnë për gjithmonë. Allahu është i kënachur me ta dhe ata janë të kënachur me Allahun. Ata janë pale e Allahut dhe vërtet që pale e Allahut janë të shpëtuarit. Shpikimi E treta, kushe njëson Allahun dhe i bindet të dërguarit Allahut, nuk i lejohet të misoj ata që kundështojnë Allahun dhe të dërguar në ti. Edhe nëse këta njerës mund të jenë nga më të afërmit e ti, për shumbull babaj, motra, vlaj e tjerë. Argument për këtë është fjale Allahut. Nuk gjenë njerës që besojnë Allahun edhe në ditën e fundit, që të kenë dashuri ndaj atyre që kundërshtojnë Allahun dhe të dërguar në ti, edhe nëse ata janë baballarët e tyre ose bitë e tyre, ose vëllezrit e tyre ose farefisi i tyre. Allahu ka skalitur besimin në zemrat e tyre dhe i ka forcuar me ndimën e vetë. A i do t'i dërgoj ata në kopsht, në për të cilat e rjedhin lumejnë e ku do të rojnë për gjithmonë. Allahu është i knachur me ta dhe ata janë të knachur me Allahun. Ata janë pala e Allahut dhe vërtet që pale e Allahut janë të shpëtuarit. O ju që keni besuar, mos i merni për e u lia, mbrojtës e ndimuas, babalarë të tuaj e vlezri të tuaj, nëse ata para përqenë mos besimin, mbi besimin. Dhe kushdo për e jush që i mera ata për mbrojtës, është keqëbërës. Te ube 23. Misia dhe distancimi për hirtë të Allahut është prej bazave të fesë për të cilën dëshmon fjala e Teuhidit. Kjo bazë do të thotë të misosh, të afrohesh dhe të duash besimtarët dhe besimin, si dhe të distancohesh, të largohesh dhe të urresh i dhujtarët dhe i dhujtarin. Nisur nga kjo, dietarët kanë thënë se për kufizimi i Islamit është dorëzim ndaj Allahut me Teuhid, duke besuar se ai është një dhe duke adhuruar atë të vetëm të nështruarit ati me bindje dhe largim nga shirku dhe i dhujtarët. Fjala e shejut, largim nga shirku dhe i dhujtarët, është në përputhje me fjale e Allahut. Kujto, kur Ibrahim i tha babaj dhe popullit të ti, me të vërtet që unë jam i dlirë nga ata që adhuroni ju, përveç ati që më kryoj mua dhe pa dyshim që a i do të mundëzoj. Zuk Hruf 26-27 Pra, Sheju, Allahu e Mëshiroft, ka thonë se a i që e njëson Allahun, i bindet të dërguar dhe ndjek fen islame, nuk i lejohet këtë mik të ngusht në një mushrik i dhujtar. Pra, Sheju, Allahu e Mëshiroft, ka thonë se a i që e njëson Allahun, i bindet të dërguar dhe ndjek fen islame, nuk i lejohet të këtë mik të ngusht në një mushrik i dhujtar. Mualat është të bërit dikë ueli, mik të dashur në dimës, ajo rjedhë për e fjales uelaje, kurse uelaja është me habe, dashuri, Allahu i lartësuar ka thënë. Në këtë rast, el u e dashuria, ndima, mbrojtja, vjen vetëm nga Allahu i vërteti. A i është më i miri për të shpërbluer dhe je për më të mirë. Kef 24 Burimi i misis është dashuria, ndaj dhe sheju është argumentuar me fjallën e Allahu të lartësuar. Nuk gjenë njërës që besojnë në Allahun edhe në ditën e fundit që të kenë dashuri ndaj atyre që kundërshtojnë Allahun dhe dërguarin e Tij, edhe nëse ata janë baballarët e tyre, ose bitë e tyre, ose vëllezërit e tyre, ose farefisi i tyre. Ai e ka komentuar El Muala, miqësimin me El Muede, dashuri. Kjo do thotë se origjina e Mualas, miqësisë së është në zemër. Ajo do thotë të, thot të pëlqesh shirkun dhe kufrin që bëjnë mushrikët. Kushdo që i përmbajt fjales la i la i la, la e do këtë fjale, e do të uhidin, i do njësuesit, monoteistët, cilët respektojnë do më thënin e asaj dhe e uren shirkun që është në kundështim me këtë fjale, po kështu edhe mushrikët. Uelaja është peraja, janë misia dhe distancimi, dashuria dhe uretja. Kur thuet misia dhe distancim për Allahun, kjo dë thotë duesh për hirtë Allahut edhe të distancoesh për hirtë të ti. Të gjitha këto kanë të njëti kuptime dhe burimi i tyre është në zemër. Kur zemra e do shirkun, atëherë ky njeri bëhet nga ata që e miqsojnë, e duan, e ndihmojnë dhe e përkrajnë atë. Po kështu, kur zemra i do ata që bëjnë shirk, ai miqson, përkra dhe ndihmon ata. Kur zemra e do besimin, njeriu bëhet përkrahas i tij dhe kur zemra e do Allahun, atëherë ai bëhet ueli i dashur i Allahut, e do Allahun dhe e ndihmon fenë Kur zemra e do pejgamberin alayhis salam, ai bëhet ueli i dashur dhe për krahas i tij. Po kështu kur besimtari i do muslimanat e tjerë, ai bëhet për krahas ndihmues, ueli dashamirës i tyre. Allahu thot, "Mish tuaj janë vetëm Allahu, pejgamberi i ti tij dhe besimtarët që falin namazin dhe japin zakatin, duke qenë të përulur në adhurim ndaj Allahut." Maide 55 që të thotë se a që do dhe misohet me Allahun të tërguar në ti dhe pisimtarët, vërtet është prej pale së Allahut, dhe pale Allahut do të dalë nga dhë njëse. Lidhur me gjukimin e misimit, misimi me kafirët, më huesit edhe dhe më shërikët, është haram edhe më kati madhë që mund të kaloj dherë në kufër e shirë. Për të shkak, djetarët kanë thënë se misia është dy lojesh, e të ueli dhe muala. Loj i parë, el të ueli, që përmëndet në fjallin Allah, ku shdo për jush që i bën ata miq, a i është prej tyre. Majde 51. Kylloj misimi do të thot, të përqesh qirkun dhe i tharët e ti, të përqesh kufrin dhe i tharët e ti, ose të ndimosh kafirët kundra bezimtarëve duke pasur për qëllim fitore në kufrit mbi islamin. Me këtë kush që u përmënd, qartësojt do më thënja e lojt parë, që ishte et te ueli, kutojt që këlloj misie është kufër i matë. Në qofë ndo një musliman të regon një misit t'il, ajo është rrit tun, dalje për islami, dhe këj person quet mur tët, fejlë shues. Kufër, rrit tun, është edhe në rastin kur personi nuk e do shirkun, por ndimon mushrikët mbi muslimanët duke pasur për qëllim dominimin e kufrit mbi islamin. Lojë dytë, mu alat, dashamirësia, misia dhe përkraja e ndaluar. Të lojë e hasim në rastin kur muslimani të regon dashamirësia, po ndimon kafirët ose mushrikët për një përfitim dynjaje ose për shkak të afërsisë që ka me ata. Por është kush që kjo lojmizia apo dashamirësia të tregohet të për interesa dynjaje dhe të mos shoqërohet me një masë të tillë ndime që sjell nga dhënim të kufrit mbi Islamin, sepse në këtë rast bëhet fjalë për kufër dhe kjo hyn te kategoria e parë. Në qofë se a i e do më për shkak të dynjas edhe të një farë nua laje, për shkak të saj, kjo gjë është haram edhe mëkat, por jo kufër. Argument për këtë është fjala e Allahut. O ju që keni besuar, mos i bëni armiqtë e mi dhe armiqt tuaj politeistët, miq e shok duke treguar dashuri ndaj tyre. Mund të hin. Mi, dietarët, Allahu i mëshiroft, kanë thënë se Allahu i lartësuar në këtë ajet pohon se ka pasur prej atyre që janë thirrur me emrin besimtar, që i bën miq mushrikët dhe kafirët duke të reguar dashë mirësi ndaj tyre. Dishka e tilë për në dy librat e sakt të atifit, në komentin e ajetit, lidhur me historin e njërë të hatibit, Allah u qofti knachur me të, kura i deshit të dërgoj lajmin e pejgamberit sallallahu aleyhu e selam të mushërikët. Kjo ishte që e rënë, që ata të rrueshen dhe të mërnin masa për të mbrojtur nga pejgamberi sallallahu aleyhu e selam. Pas i qështja u zbulua, pejgamberi, pa që a qof me të, i tha atibit. O atib, qëfar të shtyu bëshk të bëshkëtë? Pyetja që i bëri profeti tregon se merret parasysh qëllimi, pasi nëse ai do të kishte pasur për qëllim ngaldhimin e kufrit mbi islamin apo ngaldhimin e kafirëve mbi muslimanët, kjo do të quhej hipokrizi dhe kufër. E nëse Atibi kishte pasur qëllim një përfitim të kësaj bote, gjykimi do të ishte ndryshe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasalam i tha: "Çfarë të shtyu ta bësh këtë?" Dhe kjo për të bërë qartë çështja. Atibi u përgjigj O i dërguar i ja Allahut, pasha Allahut nuk më shtyhu ta abe këtë as dashuria nda i kufrit dhe as u rejtja nda islamit, por doja të më shinin me sytë mirë, në mënyrë që të mëmbronin familjen dhe pasurinë në mekë. Se cili prej shokve të tu e ka të këtë që janë bron familjen dhe pasurinë në mekë, ndërsa unë nuk isha askën që të mbroj familjen dhe pasurinë atje. Pekamberi sallallahu aleyhu e selam tha, të vërtetën ju tha, da mos fisni për të vetëm se të mirë. Allahu i lartësuar ka sjaruar lidhur me atë që veproj atibi në fjalën e ti. Kushto prej jush, musliman, që e bën këtë, atër a i është larguar nga udha e drejt. Mum të hin mi. A jeti ka përshëllim hatibin. Veprimi ti ishte devijim nga rruga e drejt. Omeri donë të ta ekzekuton atë duke menduar se është munafik. por pegamberi, sallallahu aleyhu e selem, nuk e lejojë Omerin të vepronte të kunder hatibit për faktin se a i, Hatibi nuk ishte dal nga feja islame me atë që bëri. Ndaj, në një transmitim tjetër, për cilët se profeti Alei Selam ka thënë, Allahu i lartësuar ka vështruar në zemrët e atyre që kanë marrë pjesë në luftën e bedrit dhe u ka thënë, dhe proni që të doni se u kam falur. Djetarët kanë thënë se Allahu e ka ditur që ata do të mbetesh në islam dhe do të vdistin duke qenë musliman. Ater, ajeti o ju që keni besuar, mos i bërë një mi dhe armisht tuaj politeistët Miq e shok duke të reguar dëshurin dhe i tyre, duke pasur parasysh shkakun e zbritis ti, të regimin e atipit, të regon se kjo loj misi ndime, nuk e shduk imani nga besimtari, pasi Allahu ka thënë. O ju që kini besuar, duke pëhuar se ata të reguar misi në dhe i mushrikve. Bazuar në këta jetë, edhe në atët dësures majde, kusht do prej ju që i bënë ata miq, a i është prej tyre, të cilën e ka përmondur sheju në këtë broshurë, nuk gjen njerës që besojnë Allahun dhe në ditën e fundit, që dhe kënd dashuri ndaj atyre që kundërshtojnë Allahun dhe të dërguarin e Tij. I dhujtari shoqëron Allahut Zot tjetër. Ky veprim, shirku, është ofendim ndaj Allahut të Lartësuar, ndërsa besimtari e do Allahun, të dërguarin e Tij dhe besimtarët. Këto tri çështje janë shumë të rëndësishme. E para, të di njeriu qëllimin e krijimit të ti tij dhe pasi ta ketë mësuar këtë, të mësoj rrugën që e qonë drejtë realizimit të këti qëlimi. E dyta, të di që kjo rrugë është një dhe se Allahu nuk pranon të shëqërojt ati shok edhe ortak, qofte edhe ata që janë të afert të kaji, apo që kanë grat të lartë të kaji. E treta, të mosket dashuri për mushërikët në zemër e besimtarit, i cili e ka njësuar Allahun, i është bindur të dërguarit të ti dhe është kërguar në shirku. Të tri qështje janë bazat e islamit, lusim Allahun e lartësuar, në bëjnë neve prej atyre që i realizojnë ato me fjalë. Vepra, komenti i tre parimeve. Teksti, mëso, Allahu të drejtoft në bindjen e ti, se hanefijej, feja e pasër, rruga Ibrahimit, është adhurosh Allahun, një e të vetëm me sinceritet. Pikërish për këtë, Allahu i ka urdhëruar të gjithë njerëzit, edhe për këtë arsye i ka kryuar. Allahu thot, gjindët edhe njerëzit i kam kryuar vetëm që të madhurojnë. dharijat 56. Kuptimi i fjales a dhurojnë është njësojnë. Qështja ma e madhe dhe më e rëndësishme për cilën ka urdhëruar Allahu është te uidi, që është njësimi Allahut në adhurim. Qështja ma e madhe edhe më e rëndësishme të cilën Allahu e ka ndaluar është idhujtaria, shirku. Ajo është lutja drejtuar tjetër kujt bashk me Allahun. Argument për këtë është e Allahut. Adhuroni Allahun edhe mos i shëqëroni ati azgjë. En Nisa 36 Shpjegim Mëso, Allahu të drejtoft në bindjen e ti. Sheju për mënd të tretën herë, fjalin e ti të but, Dije, Allahu të drejtoft. Shpreje të tila duhet të përdorin mësuesit me nëzënsit, pasi butësia dhe sjeli e tyre e mirë bënd të hapen zemrat e nëzënsve të pranojnë dijen që u jepet e të dëgjojnë me vëmëndje. Han e fije, feja e pastër, rruga Ibrahimit, a.s. Kjo është ajo fe që Allahu i lartësuar, ka urdhëruar të dërguar në ti edhe njerëzit që ti përmbajnë asaj. Allahu i madhëruar, thot, pastaj ty të shpalëm, paso fen hanife e pastër të ibrahimit, a i nuk ka qenë prej idhujtarve. Nahl, 123. Feja ibrahimit është Teuhidi, për të cilin a i porositi dhe pasarësit e ti. Allahu i lartësuar, thot, kujto, kur ibrahimi i tha babajt edhe popullit ti, Me të vërtet që unë jam i lirë nga ta që adhuroni ju, përveç ati që më kryoj mua dhe pa dushim që a i do të më udhëzoj. Zuk Huruf 27 Fjalla Ibrahimi të lejë selam, kujto kur Ibrahimi i tha babaj dhe populli ti, me të vërtet që unë jam i lirë nga ta që adhuroni ju, përveç ati që më kryoj mua dhe pa dushim që a i do të më udhëzoj. Ka përfshirë mohimi në pjesën e parë, me të vërtet që unë jam i lirë nga ta që adhuroni ju, distancimi është mohim, ndërsa ka përfshirë pohimi në pjesën e dytë, përveç ati që më kryoj mua. A u distancua nga idhut e ndryshëm që adhuroeshin, duke pohuar se adhuron vetëm atë që e ka kryuar. Kjo është do më thënja e fjallës e teuhidit, ndaj Allahu i lartësuar, pas kësaj ka thënë, a i e latë për jetëshme atë fjallë ndër pasarësit e ti, me qëllim që ata të këtheshin në bindjen ndaj Allahu dhe adhurimin e ti, pa i shoqëruar asë kën. Prej pasajzve të Ibrahimit janë Arabët, e po kështu profetet pas ti, pasi a është ati i profetve, pra ati i popujve të tyre pas ti. Me të vërtet që unë jam i të lirë në ata që adhuroni ju, përveç ati që më kryoj mua. Shpreja la i la, përfshin mohimin e shdo zoti që adhurohet, ndërsa shpreja illa la, është pojim i adhurimit vetëm për Allahun një e të vetëm, pa i shoqëruar asë kënd tjetër. Për këtë arsye, djetarët thonë se la i la i la la ka kuptimin nuk ka të adhuruar me të drejt përveç Allahut, që dhe thotë se kushdo që adhurohet përveç Allahut, adhurohet pa të drejt. Allahu i lartësuar thotë. Kjo është kështu, sepse Allahu është i vërteti, kurse gjithë shka që lusim përveç ti është e pa vërteta. Dhe pa dyshim, Allahu është i lartësuari dhe i madhërishmi. Hajj 62 Duke qenë se Allahu është i vërteti, atër edhe adhurimi i vërtet është vetëm adhurimi i ti, pa i shoqëruar askën, edhe pse në shehadet, dëshminet e uhidit, të tjerët veç Allahu, quen të adhuruar, ata të tjerët veç ti, adhurohen pa të drejt. I vetëmi që meriton adhurimin është Allahu. Kjo pra, është fjala që Ibrahimi latë e pasarësit e ti, dhe kjo është edhe qëllimi që sheju ka patur me atë që ka thënë. Më pas Shehu ka sëqaruar se detyra tyra më e madhe për të cilën kanë urderuar Ibrahimi dhe Muhamedi sallallahu aleyhu a është të uhidi dhe gjëja më e madhe nga e cila kanë ndaluar është shirku. Detyra tyra më e madhe për të cilën kanë urderuar të gjithë të dërguarit që nga nu e deri të këpëgamberi ynë aleyhi selam është të uhidi, kurse më e madhja gjë e ndaluar është shirku, sepse të uhidi është drejta e Allahut dhe të gjithë të dërguarit janë tërguar për tëftuar në tërë. Zdo populli ne kemi quar një të dërguar, që u thoshte, adhuroni vetëm Allahun dhe shmanguni nga taguti, idhujt. Disa prej atyre Allahu i shpuri në rrug të drejt, e disa merituan të mbeten në humbje. Andaj, u thoni në përtok dhe shini se si ishte fundi i përgënjështruesve. Nahl, 36. Qëllimi i dërgimit të profetve ka qenë sqarimi i njerëzve, pra që të komunikojnë atyre. Adhuroni Allahun të vetëm pa i bërë shok urdhri, shmanguni nga taguti do të thot, lërën e shirkun dhe të dukurit e ti. Qëllimi kriimit të njëriut është adhurimi Allahut, një dhe i vetëm, ndërsa ndalimi nga shirku do të thot, të ndalosh kriese nga e gjë që e kundështon qëllimin e kriimit të saj. Kjo pa dyshim të bënd të kuptosh më mirë të uhidin, që është e drejta e Allahut. Atër gjë e ma e madhe në të cilën thiret njëriu, është realizimi qëllimit për të cilin në shkriuar, dhe nga nga tjetër gjëja ma e madhe nga e cila ndalohet është shirku. Shirku bëhet penges për realizimin e qëllimit të kryimit. Ndaj, thirja e përmjërsuesve të gjëndjës të këti umeti edhe për të rizve të fes ka qenë në te uhit edhe dëtyrat që rjedhin për ti, ndalimi nga shirku dhe rrugve që të dëqojnë të kajik.